Burra ze mani vendosi që të mos e nis vitin e ri me një grup njerëzish të cilët i spastrojnë nga Instagrami i saj. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Në list hynte Donald Veshaj, vëllajti Binjak Romeo, miku i tyre Elgit Doda dhe sigurisht Beatrix Ramosaj. Llogaria e Trixës që nuk dihet sa nga kush menaxhohet, ka vazhduar ta mbaj borën follow, por jo më. Fakti që lajmi u bë viral duket se ka mobilizuar ata që mirëmbajnë llogarinë e Beatrixës, duke hequr tashmë borën. Kujtojmë se pas nisjes së historisë me Donaldin brenda shtëpisë, komentet dhe pëlqimet e vazhdueshme të Beatrixës në fotografinë e borës janë komentuar me të madhe. Qershia mbi tort ishte komenti pas takimit në shtëpinë e Big Brother VIP. Vetëm pak javë para hyrjes së Ramosajt në shtëpi, e rrjedhimisht edhe nisjes së historisë pasionante të dashurisë me Donaldin.